Selamu alejkum rahmetullahi wa barakatuh. Përshëndetje, shikues dhe dëgjues të nderuar të Radio Televizionit Pendimi. Mirë se erdhët në emisionin e sontëm Drita e së Vërtetës. Ju përshëndes unë drejtuesi i programit Avni Llugiqi, që do të jem në shoqëri me ju në këtë transmetim të drejtpërdrejtë për mbrëmjen e sontme. Si çdo të diel në Dritën e së Vërtetës jemi me mysafirë të ndryshëm, jemi me hoxhallarë të veçuar për bashkëbisedim rreth temave të ndryshme të cilat i trajtojmë në edicionet e emisioneve Drita e së Vërtetës. Sonte së bashku me mua është hoxha i nderuar Sedat Islami, të cilin e përshëndesim me selamu alejkum dhe i dëshirojmë. Selam wa rahmetullahi wa barakatuh. Faleminderit që u përgjigjët në ftesë. Faleminderit për ftesën. Allah ju ruajt. Të dashur dëgjues e shikues Radio Televizionit Pendimi, e, duke ditur që jemi në prag të muajit të shenjtë Ramazanit, muajit të bekuar të Ramazanit, elhamdulillah, dashtë i madhi Allah që ta presim edhe të jemi përfitues të këtij muaji. E tu i pas parasysh jemi në ditët e fundit, para se të hyjmë në muajin e bekuar të Ramazanit, Kemi menduar së bashku me hoxhën Sedat që sonte të trajtojmë temën si ta presim muajin e bekuar të Ramazanit. Kjo temë do të trajtohet gjatë minutave në vazhdim në një formë bashkëbisedimi me hoxhën tonë të nderuar që e kemi të ftuar sonte në studio. Prandaj do të kemi se çka të rikujtojmë, mbase edhe të mësojmë diçka çka nuk kemi ditë, diçka çka e kemi harru ta rikujtojmë, e si zakonisht parapregaditjet për muajin e Ramazanit gjithmonë janë, janë të rëndësishme dhe janë të mirëseardhura, tu i pas parasysh që në muajin që ndodhemi është ma e mira e mundshme që të përkujdesemi me agjërim edhe me vepra të tjera. Po për këtë e kemi kompetentin këtu, kështu që unë sado që flas vetëm mund të t'ia marr rolin e hoxhës, kështu që nuk po lodhem shumë që ta bëj këtë detyrë se s'e bëj më së miri. Prandaj e kemi hoxhën për këtë çështje. I dashtun Sedat, le ta nisim këtë bashkëbisedim tonin me dëgjuesit tanë mbi çështjen bazë si duhet një musliman të fillojë pregaditjet ose parapregaditjet para se të hyjmë në muajin e bekuar të Ramazanit. Edhe një herë do doja që t'ju falenderoj për ftesën që më keni bërë. Do ta lus Zotin që t'ju jap suksese në këtë punë të madhe që jeni duke bërë. Sigurisht se ka rëndësinë e vet që gjithë nga perspektivat tona, nga mundësitë që kemi, ta përcjellim fjalën e Zotit tek besimtarët tanë. Prandaj mendoj që edhe pse mund të jemi rrallë në kontakt ose të kemi takime të kësaj natyre, po. besoj se kauza e përbashkët na bën bashkë gjithëve, kudo që që të jemi. Sa i përket çështjes që përmendët, sigurisht se ka rëndësi tejet të madhe që duke marrë parasysh faktin se Ramazani nuk është muaj sikur çdo muaj tjetër. Po. Është një muaj të cilin Zoti ka veçuar me mirësi të shumta, e ka veçuar për faktin se është muaji i librit të tij, muaji i Kur'anit, është muaji i natës së Kadrit, e cila ka një vlerë më të madhe se sa një jetë e një njeriu. Është një muaj i cili në të vërtetë për çdo natë, jo vetëm në natën e Kadrit, për çdo natë të vetme të tij ofron mundësi të mëdha për amnisti nga zjarri i xhehenemit. Prandaj duke pasur parasysh këto vlera, por jo vetëm, duke pasur parasysh edhe faktin se ne e vrejmë fatbardhësisht edhe në mesin e popullit tonë që Ramazani dallon për atmosferën, mm -hmm. qoftë për shkak të vizitave, qoftë për shkak të namazit të teravive, qoftë për arsye të kësaj natyre, atëherë është e rrugës dhe ne si besimtarë jemi të obliguar që paraprakisht të përgatitemi për këtë muaj. Ndoshta besoj se shikuesit dhe dëgjuesit e kanë dëgjuar edhe nga hoxhallarët tjerë që muaji në të cilin jemi për momentin është muaji Shaban, po. në kuptimin e veprave, konsiderohet një lloj përmbyllje vjetore e veprave. Prandaj për neve besimtarëve, përmbyllja dhe fillimi mm -hmm. kanë një rëndësi tejet të veçantë. Pejgamberi alejhi salatu ve selam kur është pyetur pse ka agjëruar në këtë muaj, mm -hmm. shpjegimi që e ka dhënë është se Në këtë muaj bëhet ngritja vjetore e veprave, prandaj kam dëshirë që e, momenti kur vepra ime ngritet tek Zoti, mm -hmm. unë të jem në një gjendje e, adhurimi. Pra, e, të jem në në një formë, në një mënyrë që adhurimi im të ketë mundësi pranimi më shumë. Pastaj fillojmë Ramazanin që është një fillim i mbarë, kështu që nëse ne e përmbyllim me adhurim dhe e fillojmë me adhurim, atëherë ne e, e hapim një rrugë, e hapim një mundësi që të kemi sukses në në këtë muaj. Por sigurisht se Ramazani, për dallim prej adhurimeve tjera, i dashur Avni, po. nuk është për shembull sikur namazi që ne kryejmë për për një kohë të shkurtër ose sikur zekati për shembull që është detyrim material dhe nuk ka ndonjë barrë fizike, agjërimi është për plot 30 ditë. Mm. Është një sfidë në vete, e cila kërkon një lloj përgatitje edhe fizike, për faktin se është plot e për plot adhurime, pra Ramazani nuk është vetëm agjërim, krahas agjërimit ka lutjen, ka leximin e Kur'anit, ka namazin e teravive, prandaj parapërgatitja para ardhjes së muajit Ramazan e ka edhe këtë rëndësinë që pra ne të hyjmë në këtë garë, të hyjmë në këtë maratonë, duke qenë përgatitur ngase është plotësisht logjike, mm -hmm. është plotësisht normale që nëse një garues, një atlet, një sportist i hyn një gare të caktuar i përgatitur fizikisht, po. gjasat që ai të fitojë janë të mëdha. Ndryshe nga dikush tjetër që nëse hyn një gare i papërgatitur, ndoshta mund ta bëjë një një vrapim deri në një distancë të caktuar, por pastaj dështon. Mm -hmm. Dhe ne jo rrallë gjejmë që për shembull tek një pjesë e besimtarëve, java e parë ose dhjetëshi i parë i Ramazanit është përplot energji dhe vullnet. Po. Ndërsa pastaj fillon një lloj zbehje dhe pasojë e kësaj sigurisht se është është mospërgatitja edhe fizike mm -hmm. para ardhjes së Ramazanit. Prandaj ka rëndësi tejet të madhe që ne të mos privohemi nga këto të mira që përmban Ramazani mm -hmm. dhe të mos dështojmë për shkak se kemi shpërfill përgatitjen fizike për Ramazanin. Kuptoj. Ë Gjithsesi përgatitja fizike e njeriut është mjaft e rëndësishme, por një gjë shumë bazike që mbase është ndoshta themeli i gjithë parapregatitjeve për Ramazan, është me pak fjalë pastrimi i nijetit ose pastrimi i qëllimit tonë për agjërimin. Marr shkas nga shumë raste që dëgjoj dikush thot ata që e dinë vlerën edhe rëndësinë e agjërimit e kanë si bazë kryesore qëllimin e afrimit me Zotin, agjërimin e Ramazanit. Dikush tjetër e ka ndoshta qëllim dhe nijet tjetër që mund të jetë dieta të ndryshme, aspekti po. shëndetësor, aspekti jo më ka bo mirë agjërimi e gjëra tjera. Domethënë, ndoshta do doja që t'i vënim theks, meqë jemi në fillime të sqarimit të temës, çështjes së qëllimit, që të nijetit të agjërimit. Sigurisht se nuk ka dyshim që këto gjëra që ju veç i përmendët, po. qoftë dieta në kuptimin e rregullimit të orarit të ushqimit, mm -hmm. qoftë në kuptimin e, e disiplinimit për kohën, për oraret, po. gjitha këto janë pjesë përbërëse të mirësive të agjërimit. Mirëpo, ajo që mbetet si qenësore dhe që madje është përmendur edhe në mënyrë tekstuale në Kur'an, ka të bëjë pikërisht me aspektin shpirtëror. Mm -hmm. Zoti ka thënë në Kur'an, o ju që keni besuar, Zoti e bëri obligim agjërimin për ju, siç ka qenë për popujt para jush, la'allakum tattaqun që ju të jeni të devotshëm. Fjala takva në këtë ajet kuranor ka për qëllim që ne t'i përmbahemi me saktësi fesë së Zotit, mm -hmm. ta bëjmë atë që Zoti urdhëron, të largohemi prej asaj që Zoti ndalon, pra që ky dedikimi shpirtëror, përkushtimi, të jetë vetëm për, për Zotin. Qëllimi ynë, mm. edhe nëse supozoj ngase ndonjëherë, ndoshta kur e rregullojmë këtë mënyrën e, e ushqimit, mm -hmm. ndoshta reflekton pozitivisht në shëndetin tonë, në kuptimin që mund të fitojmë peshë, po. jo të humbasim peshë. Po. Pavarësisht gjitha këtyre, qëllimi ynë kryesor është që ne të afrohemi tek tek Zoti. Dhe kjo mendoj që mm -hmm. në Ramazan e ka mundësinë që të manifestohet në formën absolutisht më të mirë të mundshme. Si, ngase agjërimi për dallim prej veprave tjera, mund të manifestohet ose jo, mm -hmm. pa e vënë re të tjerët. Për shembull, dikush mund të thotë që është agjërueshëm, mm -hmm. ndërsa ne nuk e dimë, ngase është një ditë e tërë, ai mund të shkojë në shtëpinë e tij dhe të hajë, të pijë, pastaj të del në publik dhe të thotë se është agjërueshëm. Për dallim për shembull prej namazit që nëse nuk shihesh duke u fal, po. nuk mund të thuash që po, ndërsa ndërsa agjërimi ë kontribuon mm -hmm. në ngritjen e nivelit të sinqeritetit në majat e e e e tij. Mm -hmm. Jo rastësisht agjërimi është përzgjedhur nga vepra tjera. Mm -hmm. Pikërisht për këtë për këtë arsye. Ë në një hadith Muhamedi alayhi salatu wassalam mm -hmm. citon Zotin të të ketë thënë çdo vepër e njeriut është për të përveç agjërimit, i cili është për mua dhe unë shpërblej për për të. Mm. Gjitha veprat ne i bëjmë për Zotin, edhe namazin, edhe zekatin, edhe haxhin, edhe sadakat, edhe por për shkak të kësaj rëndësie që ka agjërimi, mm -hmm. sikur është veçuar për të na treguar se agjërimi arrin që sinqeritetin me kultivu në formën dhe mënyrën më të mirë të mundshme. Prandaj nëse ne do të përkujdeseshim fillimisht, mm -hmm. pra do të kishim një lloj vendosmërie shpirtërore që tani që po vjen Ramazani, ai me të cilin ne do t'i rregullojmë raportet në radhë të parë është Zoti. Pra, nëse bindim veten për këtë nevojë të madhe që e kemi dhe pastaj nëse shfrytëzojmë Ramazanin që ta ndërtojmë këtë koncept brenda për brenda vetes sonë, mendoj që është një mundësi e artë. Mm -hmm. Është një mundësi e artë ngase siç thash agjërimi e ka këtë funksion. Po. Nëse kryhet në përputhje me rregullat, atëherë robin e ngrit në nivele të larta, jo vetëm të anës shpirtërore, mm -hmm. por edhe të anës morale, edhe të anës së etikës e e kështu me radhë. Kuptoj. Mirë, një aspekt tjetër goxha i rëndësishëm është që mbase ju si hoxhallar mund ta pikasni më së shumti tek xhemati ose tek njerëzit tek të agjëruesit në këtë rast, gabimet që mund t'i bëjmë gjatë muajit të Ramazanit. Ndoshta gjëra që edhe mund të bëhen pa qëllim, në mungesë të njohurive ose diçka e tillë, mirëpo në raste të ndryshme ne mund të bëjmë lëshime të paqëllimshme ose ndoshta edhe të pavetëdijshme, e cilat janë ato që ne mund t'i vëmë në në pah, që mund t'i hasim më së shpeshti, që thjesht për t'i dëgju edhe që të përpiqemi që të paktën këtë Ramazan të mos i përsërisim. E qartë. Ë sigurisht se Ramazani ose agjërimi manifestohet duke e lënë ushqimin dhe pijen, por këto nuk janë qëllimet e Ramazanit. Po. Nëse ne nuk hamë edhe nuk pimë, nuk nënkupton se ne kemi shtuar pasurinë e Zotit. Sikur që nuk nënkupton se e kemi pakësuar atë, nëse të gjithë do ta prishnim agjërimin. Hmm. Qëllimi i agjërimit nuk është që ne ta tkurrim si adhurim, mm -hmm. vetëm brenda këtyre kuptimeve të ngushta, pra vetëm të mos hamë, të mos pimë, edhe pastaj të jemi të njëjtit që kemi qenë edhe edhe më parë. Uh, uria që vjen si pasojë e braktisjes së qëllimshme të ushqimit, mm -hmm. pra ne nuk jemi të detyruar nga askush, ne e braktisim këtë me vullnet të plotë, e braktisim me vetëdije, Uria shërben për vetëdijesim, mm -hmm. shërben për pjekuri më të madhe, shërben për ngritje të vetëdijes sonë ngase ne kemi një qëllim, kemi një synim, kemi një cak ku dëshirojmë të të arrijmë. Mm -hmm. E ai është Allahu dhe kënaqësia e tij. Prandaj zbritja e nivelit të agjërimit në vetëm. Braktisje të ushqimit dhe të pijes, nënkupton në një farë forme që ne të mbesim tërësisht pa shpërblimin e agjërimit. Në mënyrë tekstuale, profeti Muhammed alayhi salatu wasallam ka thënë ka ndonjë prej agjëruesve që nga agjërimi i tij përfiton vetëm urinë dhe etjen. Pra ata që nuk janë mishëruar me vlerat e agjërimit, ata që nuk janë edukuar me mësimet e agjërimit. Ata që nuk e kanë ndërtuar veten, sjelljet e tyre me mësimet e agjërimit, ata në fakt nuk kanë përfituar nga agjërimi i tyre. Pra, më saktësisht, për shembull, nëse ne e gjejmë një njeri i cili pavarësisht agjërimit shan, fyen, ofendon, një njeri që provokon edhe fizikisht të tjerët, atëherë ne mund të themi se ky njeri ka gabuar shumë sa i përket konceptit të agjërimit, ngase feja na ka mësuar që kur ne të agjërojmë, duhet të braktisim sharjen, fjalët e pista, bërtimat, pra jo detyrimisht me qenë fjalë të këqija, por edhe ndonjëherë zemrimi ose arroganca ose pra gjërat të kësaj natyre ne duhet t'i braktisim a priori. Po kështu, në qoftë se dikush na provokon. Muhamedi alayhi salam ka thënë kur dikush prej jush është agjërueshëm dhe dikush tjetër e provokon, le t'i thot unë jam agjërueshëm. Arsyeja pse unë nuk po e kthej të keqen tënde me të keqe është sepse jam agjërueshëm. Pra jo se unë e kam braktisur nga se ne e vrejmë që ndonjëherë braktisja e ushqimit dhe pijes njerëzit i bën edhe më arrogant. Jo, unë jam i përmbajtur nga se jam agjërueshëm. Pra jam mishëruar me vlerat e agjërimit. Muhamedi alayhi salatu wasallam më ka thënë që ne të mos bëhemi arrogant dhe ne nuk bëhemi arrogant. Na ka thënë që provokimi fizik të mos e kthejmë me provokim fizik, prandaj edhe të përgjigjemi kësaj. Jam agjërueshëm jo për tjetër çka. Prandaj konsideroj që vazhdimi me avazin e vjetër. Avni, nëse vrejmë, agjërimi është 30 ditë. Dhe sigurisht se këto 30 ditë në kuptimin e edukimit e kanë rëndësinë e tyre të jashtëzakonshme. Pra, ne hyjmë në një shkollë në të cilën trajnohemi për plot një muaj të tërë. Dhe sigurisht se përgjatë këtij muaji jemi të gjithë njerëz dhe të gjithë kemi gabimet dhe lëshimet tona. Prandaj përgjatë këtij muaji ne arrijmë që ato stacionet e gabimeve tona, të ndalemi në to dhe ta rishikojmë veten dhe ta përmirësojmë. Ndryshe, nëse dalim prej Ramazanit, siç kemi hyrë, prandaj ka dhe një si them, po dua të përzgjedh një shprehje të lehtë dhe jo të rëndë. Muhamedi alayhi salam ka thënë e ka nënvlerësuar veten e tij dhe e ka përbuzur, e ka nënçmuar ai njeri që del prej Ramazanit, ndërsa nuk i janë falur mëkatet. Pra, nëse gjatë këtij muaji ke pas para vetes gjitha këto mundësi, mundësi jo vetëm për t'i falur mëkatet, por për ta ndrruar sjelljen, edukatën, dhe nuk e ke bërë, dhe në fund ke dal i njëjti që ke qenë para se me ardhë Ramazanin, atëherë ti nuk ke përfituar asgjë prej tij. E kuptueshme. E kuptueshme. Mirë, kur jemi tek përfitimet, tek çështjet që kanë të bëjnë kryesisht me atë çka ne e kemi si synim, domethënë agjërimin e Ramazanit në rrjedhimisht që t'i marrim edhe përfitimet qoftë në sevape, qoftë në atë çka na ka premtuar i madhi Allah për agjëruesin, do të doja të ndalesha në një këndvështrim tuajin dhe në një sqarim tuajin mbi këtë fushë që ta japim si formë të shpjegimit se si një besimtar të merr sa ma shumë përfitime prej këtij Ramazani, se si një besimtar të del, si me thonë, me atë konton e llogarisë së tij, me njësh dhe shumë ma shumë zero se sa që duhet, po e marr në shprehje numerike në aspektin e fitimit të sevapeve. Qysh në fillim të këtij takimi përmendet që Ramazani, pavarësisht që E ka natën e Kadrit si shpërblimi premi, mm -hmm. pra si shpërblimi kryesor. Secila natë e tij ka të mira të, të jashtëzakonshme. Në mënyrë tekstuale ka ardhur në hadith Walillahi utaqa'u min an-nari wa dhalika kulla layla. Mm -hmm. Në secilën natë të Ramazanit, Allahu liron njerëz nga zjarri. Pra, që nga nata e parë kur hyn Ramazani, mm -hmm. e deri në natën e fundit, secili prej nesh e ka listën e hapur, ka mundësi që emrin e tij ta shlyej nga nga lista e atyre që do të jenë në në zjarrin e xhehenemit. Ramazani sikur natën, sikur ditën e ka të të begatshme. Mhm. Janë janë përplot mirësi. Ramazani nuk ka vetëm një adhurim. Po. Agjërimi është veçori e Ramazanit, i cili ka shpërblim tejet të madh. Zoti ka përmendur në Kur'an innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab. Agjëruesit, ata që durojnë, që në këtë rast ka ardhur si synohet me të agjëruesi, do të kenë shpërblim të pakufishëm. Muhamedi alayhi salatu wasallam ka thënë Alejke bis saum fe innehu la idle leh. Agjëro sepse nuk ka vepër të ngjashme me agjërimin. Pra në kuptimin e shpërblimit. Ne përmendëm edhe më parë që Zoti ka thënë në, në hadith kudsi, secila vepër e njeriut është për të. Illa saum fe innehu li wa ana ejzi bih. Përveç agjërimit, i cili më përket mua, e kam veçuar dhe unë shpërblej për të. Dhe sigurisht se duke marrë parasysh mundësitë që ka i madhi Allah, pasurinë që ka i madhi Allah, atëherë edhe shpërblimi prej tij është grandioz, është i madh, është i është i pakrahasueshëm madje ju përmendët me shifra, po. është pashifror. Mm -hmm. Pra është aq sa Zoti do dhe aq sa ai ka ka mundësi, e mundësitë e tija janë të të pafundme, të të paskajshme. Ë për shembull agjërimi Ramazani mm -hmm. e ka mundësinë e leximit të Kur'anit. Shpërblimi për një vepër vlerësohet në në shumëfish. Po. Ramazani e ka lutjen, që është e veçantë, lutja e agjëruesit. Mm. Pra, këto janë mundësi të përnatshme. Janë mundësi të vazhdueshme qysh nga fillimi i Ramazanit e deri në fund të, të tij. Prandaj ajo që kërkohet prej nesh mm -hmm. është që të bëjmë një lloj programi për veten tonë në mënyrë që ë nëse duam të përfitojmë prej këtyre mirësive. Mm -hmm. Atëherë në një farë forme disa prej atyre angazhimeve që i bëjmë gjatë tërë vitit. Mm -hmm. Është mirë që në këtë muaj t'i largojmë paksa në mënyrë që t'i lëmë hapësirë adhurimeve, t'i lëmë hapësirë ibadeteve, t'i lëmë hapësirë të mos harroj të përmend edhe edhe vizitat e ndërsjella, për shembull, shtrimi i iftarit për jo vetëm për të varfrit, mm -hmm. edhe për të afërmit, edhe për miqtë, edhe për dashamirët, ngase Muhamedi alayhi salatu wasallam ka thënë ai që e ushqen një agjërues. Mm -hmm. E ka edhe shpërblimin e tij, edhe pse këtij të fundit nuk i pakësohet asgjë nga nga shpërblimi i tij. Pra, ta shfrytëzojmë Ramazanin në mënyrë që të përfitojmë sa më shumë prej tij. Por kuptohet që duke duke i reduktuar disa prej punëve të mundshme mm -hmm. që mund t'i reduktojmë dhe t'i t'i shtyjmë për më vonë pra për periudhën pas Ramazanit. Po. E qartë. Një hapësirë e veçantë i jepet përgatitjes fizike në kuptimin e parapregaditjeve të një dite të një besimtari, në qoftë në ushqimin për syfyr, qoftë në pushimet, pauzat gjatë ditës, qoftë në iftarin e, po them, produktiv për organizmin e njeriut, në mënyrë që njeriu në trupin e tij ta ketë energjinë për ta vazhdu pa ndonjë pengesë që rrjedhimisht mos bëhet shkak ushqimi, uji, gjëra të tjera, që ne t'i themi vetes po jam lodh, edhe kur t'i thu vetes jam lodh, atëherë i ndalon veten prej namazeve, ndoshta Zot runa, ndalon prej leximit të Kuranit, prej veprave të mira, prej gjërave të tjera. Domethënë, a kishit mundur që ta bënim pak a shumë një farë lloj plani për agjëruesin që energjitë e tija fizike. të mos jenë shkak, mos shteren, po, të mos jenë shkak për t'u ankuar, me pak fjalë. Ë natyrisht që ë agjërimi ka këtë efektin e balancimit të aspektit shpirtëror, por edhe të atij fizik. fizik. Ngrënia e iftarit dhe ngrënia e syfyrit e kanë rëndësinë e tyre jo vetëm në kuptimin e kuptimin fetar, mm -hmm. por edhe kuptimin fizik. Madje syfyri është një prej këtyre veçorive të ymetit të Muhamedit alayhi salatu wassalam. Pra është diçka me të cilën Zoti na ka dalluar neve prej popujve që kanë jetuar para nesh. Po. Dhe rëndësia e tij është pikërisht që ne të përgatitemi për ditën vijuese. Hmm. jo më kot është mbase rasti i vetëm kur lejohet që ne të hamë bukë ndoshta edhe më shumë se sa që ndiejmë uri për momentin, mm -hmm. për faktin se përpara kemi një ditë me detyra të caktuara, me obligime të caktuara. Uh, unë nuk do doja që të më keqkuptojnë shikuesit, kur thashë se është mirë që t'i dedikohemi vetëm anës shpirtërore. Në Ramazan shumë prej nesh mm -hmm. kanë edhe detyra që nuk kanë të bëjnë vetëm me veten e tyre personale, po. detyra shoqërore, mjek, polic, ushtar, mm -hmm. profesor, pra detyra që kërkojnë angazhim edhe në në publik. Mm -hmm. Prandaj angazhimi i tyre me këtë nijetin e pastër që e kanë duke agjëruar, ndoshta këtë mungesën e disa prej adhurimeve e kompenzon. Okay. E kompenzon ngase ngase këta njerëz janë në shërbim. angazhuar, janë shërbim për shoqërinë. Mm -hmm. Dhe sa herë që janë në shërbime të këtilla, ata kanë edhe edhe shpërblim. Mhm. Prandaj është shumë e nevojshme që syfyrit t'i kushtohet rëndësi edhe për lutjet, për adhurimet. Mm -hmm. Ue bil eshari hum jestagfirun, për shembull në Kur'an përmendet që në kohën e syfyrit është momenti i kërkimfaljes, mm -hmm. është momenti i lutjes, është moment kur ne i përgjërohemi Allahut xhelle ue ala, që Allahu të na fal, Allahu të na fal gabimet dhe pastaj të hamë në mënyrë që të përgatitemi pra për ditën që na pret, që të mos kemi dobësi fizike, E pastaj këtë t'ia faturojmë agjërimit. Po. E kuptueshme. Ë uh, mirë, në përgjithësi nëse do të ndaleshim, është edhe ë uh, ana e, e veprave që duhet një përkushtim shumë i veçantë, veprave të cilat njeriun e bëjnë të jetë më afër me me të madhin Allah. A mund që ndoshta njeriu t'i qet vet vetvetes pikësynim. Për shembull, u zgjova në mëngjes, ngrona syfyrin, fala namazin e sabahut, nisa ditën me dhikër, ok, po vazhdoj në punë, po kthehem prej punës, po ja caktoj një orar vetes për lexim të Kuranit, po ja caktoj vetes për gjithmonë duke mos i anashkalu namazet, obligimet që janë qoftë në Ramazan, qoftë jashtë Ramazanit. A a a do të ishte më produktiv njeriu nëse futet me plan program, me plan program të kjo, të qartë në të cilin i i qet pikat për vetveten. Jashtë këtyre kornizave. Unë mendoj që uh, pikërisht në këtë fakt fshihet edhe sekreti i suksesit në Ramazan. Mm -hmm. uh, ne si besimtar jemi më të thirrur se kushdo tjetër që të bëjmë plane dhe planifikime për adhurimet tona. Po. Uh, nëse uh, nëse këtë do t'ia linim rastësisë. Mm -hmm. Pra, do të bëj atë që mundem, do të bëj atë që më vjen dorës, do të bëj uh, veprën që më vjen më lehtë ose kështu ose ashtu. Mm -hmm. uh, ndoshta do të fitonim sevape. Po. Por jo sikur në rastin kur ne bëjmë një një planifikim të mirëfilltë. Për shembull, po. uh, ata që dëshirojnë, mendoj që në planifikim uh, përveç kësaj, mm -hmm. uh, ka dhe një detaj tjetër që është shumë me rëndësi. E, e ai ka të bëjë me lehtësimin e kryerjes së këtyre punëve. Mm -hmm. Për shembull, nëse ne dëshirojmë që ta mbarojmë tërë Kur'anin, leximin e tërë Kur'anit gjatë Ramazanit. Mm -hmm. Mënyra më e mirë do të ishte që ne të bëjmë një planifikim. Po. Për shembull, pas çdo namazi, nëse ne i lexojmë nga katër faqe Kur'an, mm -hmm. brenda kësaj periudhe, pra brenda një dite, e mbarojmë një xhuz të tërë. Dhe llogariteni kjo do të na merrte shumë pak kohë. Po. Pra, diçka që ne do ta shpërblim të jashtëzakonshëm, cilin do ta fitonim me me një lehtësi tejet të të madhe. Mm -hmm. Ë po kështu edhe për çështje tjera që mendoj se kanë nevojë në mënyrë që ne të mos e humbasim kohën me me disa punë teknike. Ramazani normal e ka iftarin dhe syfyrin, por do të ishte gabim sikur koha jonë vitale, pjesa vitale e kohës, mhm. të shkonte në kuzhinë. Mm -hmm. në përgatitjen e, e ushqimit. Ngase do të na merrte kohë, nëse e, ftojmë miq, musafir, ftojmë, është shumë e rrugës që gjatë kësaj kohe ta kemi nijetin atë për të cilën ne ne po. folëm më parë që ta fitojmë shpërblimin, po. por që ta shfrytëzojmë këtë periudhë për shembull për për dhikër, mm -hmm. vlera e një tesbihu që kanë përmendur disa prej prej brezave të parë, ka vlerën ndoshta e 1000 tesbihve jashtë Ramazanit. Mm -hmm. Pra nëse thua një herë subhanallah, është sa të thuash 1000 herë jashtë Ramazanit. Mm -hmm. Pra ta bëjmë këtë planifikim në mënyrë që ne ta ta shfrytëzojmë kohën. T'i bëjmë disa planifikime, për shembull që disa prej punëve, të cilat na lypin, na, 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 na kërkojnë edhe kohë, për shembull disa prej vizitave. Mm -hmm. Ndoshta mund të kem një të afërm në një qytet tjetër, dua ta ftoj, dua ta vizitoj, dhe sigurisht se shkuarja dhe ardhja do të merrte kohë të madhe. Po. Ë është mirë që këto t'i bëjmë në 20 ditët e para të Ramazanit. Mm -hmm. Pra t'i planifikojmë vizitat, edhe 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 ftesat për mysafir, por edhe përgjigjen e ftesa, ta bëjmë në këtë 20 ditëshin e parë në mënyrë që pastaj në 10 ditëshin e fundit kur ne e dim që është nata e kadrit, t'i përkushtohemi kërkimit të kësaj nate. Pra nëse ne bëjmë një planifikim, mm -hmm. atëherë besoj që fitojmë të mira të shumta. E kuptoj. Mirë, një prej fakteve të rëndësishme për një agjërim më emotiv, më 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 energjik mrenda aty ku jetojmë është familja. Edhe si do të ishte një balancim i agjërimit të Ramazanit mes familjes, fëmijëve, prindërve, domethënë gjithë rrethi që na që na që na shoqëron. Ë ti, si me thonë, t'i bashkëndjejmë, po them hallet e njëri tjetrit sepse dim që mbase mund të kemi familje që mund të kemi persona jo me shëndet të qëndrueshëm. Në raste të tjera mund të ketë fëmijë të moshës së vogël, shumë të vogël, që ndoshta agjërimi mund t'i shkaktojë ngecje të tij, qoftë flas për fëmijë tepër të, të vegjël. Ë, domethënë thjesht ë, një organizim mrena familjes për një agjërim, për një Ramazan të të mirë. Siç e dini, Ramazani dhe jo vetëm, mm -hmm. nuk detyrohen për ata që nuk kanë mundësi. Saktë. Ne kemi një kategori të njerëzve të cilët janë të liruar nga feja pikërisht për shkak të pamundësisë së tyre për të agjëruar. Po. Kemi një kategori tjetër që për shkak të moshës nuk janë të obliguar që të agjërojnë, mm. fëmijët në këtë rast. Po. Mirëpo, përderisa ka justifikime të, të pranueshme, të arsyeshme, atëherë e mira e madhe është që të na bashkojë atmosfera e Ramazanit. Mm -hmm. Këta që ju veç i përmendët që mund të jenë për arsye të ndryshme, pra mund të, të mos agjërojnë ose do të ishte gabimi më i madh që ne të mos i të mos i kemi pranë vetes. Mm. Për arsye se uh, ajo uh, atmosfera që krijohet në Ramazan, uh, momentet e e lutjeve, momentet e ngrënies së iftarit bashkërisht, momentet e faljes së namazit, momentet madje faljes së teravive, mm. momentet e syfyrit, uh, janë janë të atilla të cilat na na bëjnë bashkë dhe na na mësojnë që të krijojmë edhe një një lidhje më të fuqishme. Veçmas në rastet kur agjërimi nuk nuk bëhet për arsye të ligjshme. Pra, sikur në rastin e të moshuarve që mund ose atyre të sëmurëve që janë të lejuar me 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 ngrënë. me fe mm -hmm. nga agjërimi, këta nuk nuk agjërojnë, mirëpo gjitha adhurimet tjera e kryejnë. Po. Mundësinë e fitimit të shpërblimeve nga leximi i Kur'anit, nga lutjet, nga falja e namazit, gjithsesi se kanë. Mirëpo tek fëmijët do doja që të përmend se mm -hmm. Ramazani ka dhe aspektin kulturor. Po. Ramazani ka dhe këtë këtë aspekt i cili ndoshta tani viteve të fundit paksa është zbehur, mirëpo është gabim i madh që të bëhet kjo. Mm -hmm. uh, ato momentet për shembull kur e ndëgjojnë ezanin në xhami ose po. i shohin kandilat ose mm -hmm. um, për shembull është andërr e tyre që të zgjohen në syfyr. Po. Sigurisht se uh, për ta nënkupton shumë, prandaj mendoj që prindërit nuk duhet t'i privojnë nga kjo. Duhet t'i zgjojnë që ta përjetojnë madhështinë e Islamit. Mm. Një fëmijë i cili do të zgjohet tani në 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 syfyr, nuk do të harrojë të zgjohet më vonë kur do të do t'i bëhet obligim agjërimi. Prandaj mendoj që ka rëndësi tejet tejet të madhe. Ë po kështu ka rëndësi që ne i dashur ne. Mm -hmm. të thejmë disa disa barriera që i kemi krijuar nga nga injoranca, nga uh, arroganca. Mm -hmm. Për shembull, është traditë sikur iftarin duhet ta përgatit vetëm gruaja. Ta. Po. Por ti je mor zotni që po i thret mysafirët. E përse nuk e ndihmon gruan tënde në kuzhinë? Kur e ka bërë dikush që ka qenë më i mirë sa unë dhe ti? Mm -hmm. E ka bërë Muhamedi alayhi salatu wassalam, kush jemi ne që që të mos e bëjmë këtë? Prandaj mendoj që në Ramazan ë ky aspekt i dhembshurisë mm -hmm. duhet që të na shërbejë që të lidhemi edhe brenda për brenda familjes, ë veçmas bashkëshortët ndërmjet vete, mm -hmm. ta ndihmojnë njëri tjetrin në mënyrë që ë lidhjet të jenë më të më të fuqishme. E kuptoj. Mirë, ë një rol dhe një rëndësi tjetër Goxha e veçantë dhe e rëndësishme është solidariteti dhe bamirësia gjatë muajit të Ramazanit. Do të do të duhet që ta shtojmë solidaritetin gjithmonë brenda mundësive, bamirësinë brenda mundësive. Ë do të doja që ta vënim theksin pak në këtë pikëvështrim. Ë sigurisht se ju e dini që ne si besimtarë kemi detyra karshi të tjerëve, mm -hmm. përveç atyre detyrave morale, kemi edhe detyrime materiale, dhënia e zekatit, dhënia e lëmoshave, janë prej atyre detyrimeve që feja i kërkon prej nesh, për shkak se ne duhet të kujdesemi edhe për për pjesën e, e shoqërisë. Ato të mirat që ne i posedojmë janë të mhm. mirat që na i ka dhënë Zoti. Prandaj Zoti ka kërkuar prej nesh që ne t'ju japim atyre nga pasuria që Zoti na ka dhënë neve. Mm -hmm. Ë ka qenë praktikë e, e brezave të parë që zekatin ta japim para muajit Ramazan, në muajin Shaban tani që ne jemi, mm -hmm. në mënyrë që besimtarët që janë në hall, në nevojë, të mos e kenë dertin se si do ta sigurojnë ushqimin e tyre, mirëpo ta kenë të sigurt këtë këtë pjesë dhe edhe ata të kenë mundësinë që t'i përkushtohen adhurimeve. Mm -hmm. Sigurisht se sadakaja në këtë muaj ka vlerë të veçantë. Ë ne përmendëm hadithin e Muhamedit alayhi salatu selam që ë ai që i jep një agjëruesi ushqim e ka dhe shpërblimin e tij. Kjo e ka është e përgjithshme, pra edhe për nevojtarin edhe për mikun, mirëpo në rastet kur ne kemi një nevojtar, atëherë mendoj se shpërblimi do të jetë i dyfishtë. do të jetë që ne do t'ia mbyllim një nevojë, pra do t'ia plotësojmë një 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 hall, një nevojë, një kërkesë që ka dhe do ta fitojmë shpërblimin e agjërimit. Përveç kësaj e dini që në Ramazan ne kemi edhe një pjesë të detyrueshme të të sadakas, që është sadakaja e e fitrit. Po. Pra sadakaja e cila jepet në fund të Ramazanit që nëse gjatë të Ramazanit kemi qenë bashkë. Mm -hmm. Nëse gjatë të Ramazanit kemi kemi adhuruar Allahun së bashku, kemi rrugëtuar së bashku, tani edhe në gëzim nuk duhet të ndahemi. Mm -hmm. Pra jepet edhe sadakaja e fitrit, e cila është ndihmë materiale për të varfrit, në mënyrë që ashtu siç e kanë gëzuar Ramazanin, ta gëzojnë edhe festën. Po. Mirë, një rol I rëndësishëm, një rol i veçantë është edhe namazi i teravive. Domethënë, një obligim ë mos të më keqkuptojnë, nuk është farz që po e them obligim. Ashtu nuk është obligim. O, o, obligim i besimtarit që ta... Një praktikë. Po, ose një praktikë, ma, mirë bëre, domethënë, ma gjete shprehjen adekuate, se po mendohesha për ta specifiku si shprehje. Një praktikë e besimtarëve në Ramazan, namazi i teravive, falja e tij, edhe kjo një rikujtim i mirë, edhe një këndvështrim i juaj mbi namazin e teravive gjatë muajit Ramazan. Sigurisht se namazi i teravive është prej këtyre namazeve fakultative të vetme mm -hmm. që falen kolektivisht në xhami. Po. Ne kemi edhe namaze tjera të cilat i falim në mënyrë individuale. E kemi për çdo natë namazin e natës, të cilin e falim në shtëpi si individ. Mm -hmm. Ndërsa në Ramazan e falim këtë namazin e natës, e falim bashkarisht me të tjerët dhe kjo është një prej atyre si them motove, sloganeve të të Islamit. Mm -hmm. Ka rëndësinë e jashtëzakonshme për faktin se Muhamedi alayhi salatu wasallam ka thënë kush falet në Ramazan duke besuar Allahun dhe duke llogaritur shpërblimin në botën tjetër, ai njeri do të ketë do të jenë falur mëkatet e mëparshme. Mm -hmm. Po kështu ka thënë kush falet me imamin, derisa imami ta përfundon, ai do të ketë këtë këtë shpërblim. Po. Pra, nëse ne shkojmë në xhami, do të kemi rastin që nga hoxha ta dëgjojmë një këshillë e pastaj bashkarisht me të edhe ta falim namazin, pra do të përfitojmë shumë dhe do të na falen mëkatet. Po. Po. Ë dhjetëditëshi i fundit i muajit Ramazanit, ju e specifikuat që më shumë në një farë mënyre po e jo parafrazim të saktë, po e t'ja lëm vetvetes dhjetëditëshin e fundit. Ë vlera e kësaj vlera e dhjetëditëshit edhe rëndësia ose me çka duhet ta privilegjojmë, po them, dhjetëditëshin e fundit të muajit Ramazan, dhjetëditëshin e fundit. Kjo pjesë e fundit të Ramazanit është pjesa që e fsheh shpërblimin kryesor, natën e Kadrit. Po. Allah Azza wa Jall edhe në Kur'an, edhe Muhamedi alayhi salatu wasallam në hadithe kanë folur për vlerën e madhe të kësaj nate. Ajo që do doja uh, shikuesit ta kenë ta kenë parasysh. Mm. është se ne ende nuk kemi hyrë në Ramazan dhe po. mbase dikujt mund t'i duket që trajtimi i kësaj pjese është sikur larg, uh, sikur larg pra mm -hmm. sikur ndërsa nuk është kështu, nuk është kështu ngase ka qenë praktikë e Muhamedit alayhi salatu wasallam zotëri Avni, po. që pikërisht me rastin e ardhjes së Ramazanit, në fillim të Ramazanit, t'ju merr myzhde besimtarëve dhe t'ju përkujtoj këtë pjesën e tretë. Mm -hmm. duke i thënë walillahi fihi lejle, hije khajru min elfi shahr, men hurime khajraha faqad hurim. Vini re, në këtë muaj të Ramazanit, Allahu e ka një natë, e cila e ka vlerën sa 1000 muaj. Ai që është privuar prej kësaj nate, ai vërtet është i privuar. Pra qysh në fillim, ende pa, pa e filluar agjërimin, ju ka kujtuar këtë natë, këtë mundësi, këtë dhjetëshin e fundit, mm -hmm. në mënyrë që nëse dikush, për ndonjë arsye, për ndonjë angazhim, mund të mos e ketë shfrytëzuar sa duhet Ramazanin në këto dy pjesët e para, në këtë 20 ditëshin e parë, mm -hmm. atëherë në pjesën e fundit duhet që ta jep maksimumin e tij, mm -hmm. duke u ndarë veçmas nga nga rrjetet sociale, mm. do doja që t'i bëj thirrje shikuesve dhe dëgjuesve tanë që aman këtë pjesën e fundit të Ramazanit largohuni prej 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 rrjeteve sociale, mos e çoni kohën kot me gjëra që nuk kanë ndonjë ndonjë vlerë. Mm. Mundohuni që secila frymëmarrje, nuk po them minutë, secila frymëmarrje të jetë një mundësi për të përfituar diçka prej prej Allahut tebareke ve teala. Ë po dua që ndoshta mhm. jo jo të kaloj në atë aspektin emocional, po t'ju kujtoj së pari vetes sime, pastaj të gjithë vëllezërve dhe motrave, ë çka. Çka nëse ky do të jetë Ramazani i fundit? Çka nëse kjo do të jetë nata, shansi jonë për natën e fundit të kadrit që mund ta kemi në, në jetën tonë. Mm. Çka nëse Allahu tebareke ve teala do të na ringjallë dhe do të thotë ke pas mundësinë që natën e kadrit e ke pasur para vetes, nuk e ke shfrytëzuar, e ke pasur mundësinë që të shlyesh gjynahet dhe nuk e ke bërë. Mm. Prandaj të kujtojmë ngase nata e kadrit një prej atyre kuptimeve të saj është që në këtë natë bëhet përcaktimi vjetor edhe i jetëve dhe vdekjeve. Po. Në natën e kadrit bëhet ky përcaktim vjetor. Prandaj nëse nuk do ta kemi mundësinë që vitin tjetër ta arrijmë natën e kadrit, mm -hmm. të mhm. paktën këtë vit ta shfrytëzojmë në maksimum në mënyrë që ta arrijmë dhe të përfitojmë prej saj. Po. Mirë, nëse edhe ju do të pajtoheshit, ne do ta bënim një uh, pauzë të shkurtër për t'u rikthyer në pjesën e dytë me pyetjet e dëgjuesve tanë që do të na arrijnë me shkrim në rubrikën tonë dërgo mesazh dhe në numrin e telefonit. Allahu shpërbleftë për këtë pjesë parë. Zoti ju rujt. Dhe shumë kënaqësi që e shtjelluam në këtë formë këtë temë. Zoti ju rujt. Amin. Shikues të nderuar, të dashur dëgjues dhe të nderuar miq të Radio Televizionit Pendimi, në dritën e së vërtetës jemi drejtpërsëdrejti. Do ta bëjmë një shkëputje fare të shkurtër për t'u rikthyer në pjesën e dytë me theksin e veçantë të pyetjeve që arrijnë nga ana juaj.